me shumë pak diferencë. Midis Kiarës dhe Shpendit, me shumë pak diferencë kalon Kiara. Unë mendoj që teknikisht nuk është se ka pas një dallim, qoftë vogël, qoftë madh. Me gjatë unë pajtojnë ato që shpa tha Albani, a i du të ketë një strategji në mendit, cilën unë e besoj. Strategjia është vetëm një dhe është e njëjta për të gjithë, që ata të nxjerrin në pah më të mirën e tyre. Shpendi mbetet një artist i jashtëzakonshëm dhe është një artist që javë mbas jave është duke u rritur. Jam i lumtur që pikërisht Shpendi është më i komentuari në rrjetet sociale. Ndjeni jashtëzakonisht e mirë, sepse kur shet që njerëz komentojnë për edhe me një fjalë të ashtu të ndjekin pas performancës, ndjen shumë e mirë. Për më shumë performanca nga The Voice, klikoni këtu.